ndërkohë që bota kishte shpikur raketat, nuk është misioni pa mundur. Sepse po të mos ishin heronjt e kohës kur Shqipëria u përball me pandeminë, disa prej cilve ishin kolegët tuaj këtu, në këtë qendër spitalore, dhe vdiqën në krye detyrës, numri shqiptarëve që ndruan jetë në kthetrat e atij armikut padukshëm do të kishte qenë ku e ku më i madh. Por, nëse ju kujtohet, edhe në atë kohë paniku për mbar botën, mjaftoi ekspozimi një TJ-e. Ajo infermierja që u kërkonte lek të afërmve të pacientëve të ngujuar në sanatorium, e cila i kishte kthyer ata njerëz që luftonin në shtrat me vdekje në pengje të një babzie kriminale, për të prekur nervin më delikat të mbarë shoqërisë dhe për të ndezur një ndjenjë revolte ndaj të gjithë komunitetit mjekëve në atë kohë. Një tigje rrëzoi për tokë gjithë sakrificat deri dhe sublime të dhënjes jetës në krye të detyrës të atyre që në ndërkohë nuk shkonin më asë në shpi, nuk e qënë nëna të veshura me bluzën e mjekës apo me bluzën e infermierës, por rinin të mbuluar me ato kostumet speciale për t'i bërë dyzmet pacientëve që ishin në shtratin me sjetës dhe vdekjes. Dhe nuk ka se si tjetë ndryshën fakt, dhe nuk ka pastaj asë si të shpëtojnë dhe autoritetet shtetërore nga shigjedhat e mlefit që është krejt legjitim të njerëzve të prekur aty ku s'mban dot njeriu në abuzimi kriminal i disa bluzat barda të onkologjikut. E mirë kuptushme në dhimin e vetë edhe klithma për pushkatim e cila shfaqet të këtuk dhe jam i bindur që e keni vënë re dhe ju në rrjetet sociale, pavarësisht se lavdi Zotit nuk jetojmë më në kohën e pushkatimeve, normale që në këtë dhimbje krejt njerëzore për viktimat e ati abuzimi monstruos edhe kërkesa e përsëritur në përreshta dhe komendeve për dorëheqjen e Ministrës Shëndetësisë, të zakonshme pastaj ato akuza dhe sajesat e bashkangjitura me to, nga anë atyre që në shpirtin katran dhe në mëndjen sahan, i gëzohen këtyre rasteve për atë lojën e përditshme me nervet e njerëzve, që me këtë rast mund të angrehen në kulme të reja, duke arritur deri në atë fabrikimin kriminal të historisë kobaltit. Ajo është kriminale, krim më vete. Të mbështetur si përdit edhe nga pompat e kanaleve të ujrave të zeza mediatike. Por, që kam takon mua dhe që ka u takon të gjitha tyre që janë dhe këtu një pjesë e madhe, si pas shkallës përgjegjësisë, dhe që kanë një rol institucional për të luajtur në mbarvajtjen e punës së shërbimit shëndetësor, dhe në ecurinë e reformave dhe të masave për transformimin e sistemit shëndetësisë, është adresimi sistemik i problematikave. I problematikave të ditura që
janë adresuar dhe vazhdojnë të adresohen hap pas hapi, apo i atyre problematikave befasuese si kjo e ditëve të fundit, dhe jo reagimi emocional me pushkatim imaginar apo me dorëheqje iracionale. Dhe mbi të gjitha është identifikimi brenda kuadrit sa e problematike i masave që do ndikojnë në rritjen e përgjegjësisë individuale dhe të vetëdijes kolektive të bluzave të bardha në sektorin publik, ku të drejtat që ju asnjëherë nuk muroni të kërkoni, shkojnë bashkë me detyrimet, dhe ku detyrimet duhet garantohen jo vetëm nga ndërgjegja e individve, po dhe nga forcimi i vazhdueshëm i sistemit të funksionimit të sektorit. Drejtësia e bëri edhe një herë punën e vetë. Dhe kjo është e mira e vetme asaj të keqe e tronditse që dolim pa me atë shëmtinë e tmeshme, gjë për cilën unë i përgëzoi prokurorët dhe u bëj thirrje gjykatësve që të mos lejojnë që relativizimin dhe banalizimin e asaj veprimtarie kriminale, siç fatkeqësisht ka ndodhur jo një herë në të kaluarën, kur gjykatës të caktuar e kanë ngrënë turpin me rryshfet dhe kanë nxjerrë të lirë edhe vrasës që duhet ishin brenda sot e gjithë ditën. Ndërsa ne duhet dhe do të vazhdojmë punën tonë, jo vetëm me masat që i paralajmëroi pak më parë Ministria e Shëndetësisë. Ndryshimet e propozuara nga grupi i punës në Ministrinë e Shëndetësisë, i ngritur më një herë pasi morëm dieni për veprimtarinë e grupit keqbërës tek onkologjiku, janë hapa të duhur në drejtimin e duhur. Historia e shefave të departamenteve dhe e drejtuesve të spitaleve që i shërbejnë edhe sistemi publik dhe kanë në pron apo janë në pun edhe në shërbimin në sistemi privat, është një histori që e dim shumë mirë nga vjen. Vjen nga vetë historia e kalimit nga një sistem shëndetësor i centralizuar, i të shkuas një sistem shëndetësor ku hyri në mes kapitalizm dhe nga mungesa e çdo kapaciteti dhe çdo baze për të ndërtuar një sistem autonomie spitalore që i garanton të gjithë profesionistëve, të gjithë mjekëve profesionistë, që të mund të shpërblehen për te tavaneve të njëjta të pagave në bazë performancës tyre. Ne do të angazhojmë shumë shpejt edhe një grup menaxherësh të huaj të strukturave spitalore publike për të asistuar nga afër drejtuesën e re të QSUT-s dhe leve të kësaj qendre në mënyrë që të garantojmë sa më mirë edhe hapjen së shpejti të kapitullit të shumë pritur edhe të domosdoshëm të autonomisë spitalore që kjo qendër do duhet ta ketë dhe që kësaj qendre do duhet i japë të gjithë fleksibilitetin për t'i shpërblyer profesionistët e vetë si pas meritës, jo më thjesht me ato tavanet e njëta. Por, jam këtu sot edhe për të thënë që veprimtaria kriminale atij grupi keqbërësish, njësoj si historia
e paharrueshme e Tigjes, nuk e hedh dot, kurse si poshtë për pjekjen tonë të palëkundur, të pandalur, për ta shndruar sistemin shëndetësor nga ngrehjena e rënuar ku e gjetëm dhe ku ju e përjetonit pjesa më me eksperiencë juaj, e përjetonit për ditë kur vinit këtu, në një sistem shërbimesh funksionale, përkundrazi, kjo që ndodh në këto momente na bën edhe më të vetëdijshëm për gjërat që duhen bërë akoma, por nëse ka një shembull kuptim plot të gjithë kësaj përpjekje, është kantieri i transformimit ndërgjegjësor të QSUT-s në dekadën e fundit, u një vatër rrezikshme infeksioni si ajo për cilën jemi mbledhur sot, apo me gjas larg qoftë në një tjetër e fshehur gjetë në gjithë këtë territor të madh, ku 3500 persona vinë këtu çdo mëngjes dhe shërbejnë këtu 24 orë, nuk mund dot të shihen me filtrin e erët të këtyre individve. Atje ku 10 vjet më parë kishim një kompleks spitalor që dergjej si i smuri më i pashpresë Tiranës, që ishte vetë mishërimi i gjithë problemit madhor të rënimit shërbim publik shëndetësor, ne kemi sot një qendër spitalore universitare funksionale, e cila ka pa diskutim ende një sër boshllëqesh për të mbushur dhe ka pa diskutim ende probleme të mëdha dhe të vogla për të zgjidhur. Por nuk është qëllimi im sot që të fokusohem tek ndërhyrja masive 10 vite të fundit për transformimin e kësaj qendre. Por ama kthimi i kokës pas, në kohën kur aparaturat dhe pajisje mjekësore mungonin thuajse krejt, kur barnat nuk e mbërinin pragun e farmacisë, që ishte katandisur në një magazin Bosch, kur ky spital ishte i pushtuar i gjithë nga një treg mallra shumice në të gjitha hapësirat mes godinave dhe mjediset e brëndshme dukeshin si ato stacionet e vjetra ku njerëzit prisin trenin mes Rumujës, mes Pislloku, deri me bicikleta futeshin nëpër korridore. Na duhet ky kthim koke për të kuptuar se e gjithë puna kolosale e kësaj dekade, fal investimit të taksave të shqiptarëve për shëndetin e tyre, kërkon mbrapsht nga ju dhe nga askush tjetër përmes kësaj qendre një shërbim të denjë në çdo komponentë të saj. Vetëm këtu janë investuar në totalin e vetë 100 milion euro në këto vite, dhe sot pagat tuaja janë shumë më të larta sa ishin, ndërsa kushtet e punës suaj janë pakrahasimisht më të mira. Sot ju keni një spital të ri qendror të smundjeve të brendshme, ndërtuar nga themelet me 345 shtretër, me një staf prej 612 mjekësh, infermierësh, teknikësh, koordinatorësh, me pajisje të reja për 14 shërbime klinike, si dhe shërbim urgjence polivalente, imazheri dhe mjekësin nukleare, së bashku me gjithë njësin moderne të rehabilitimit fizik. Në spitalin e ri kirurgjikal Frederik Shiroka, me 120 shtretër, 7 sala operatore, reanimacion të dedikuar, janë shërbyer 30.000 pacientë dhe është zvogluar me 2 herë ditë qëndrimi. Instrumentet e reja, sterilizimi i tyre, veshjet një përdorimshe, sterilizimi i salës operacioni në fund çdo dite, janë të tëra risi që i kanë ulur ndjeshëm infeksionet spitalore, e kanë bërë jetën tuaj profesionale shumë kuptim plot. Kanë shkurtuar kohën e operacioneve, kanë përmirësuar trajtimet kirurgjikale pa diskutim,
dhe kanë rritur numrin e ndërhyrjeve në 25.000 në vit. Spitali i ri pediatrik me një urgjencë të re pediatrike, me reanimacion pediatrik, me struktura sipas moshave, me blok operator, me tre salla, mjedise cilësore, para dhe postoperatore, ka ofruar 130.000 shërbime për pacientët e vegjël. Qendrën e konsultave ambulatore me kushtet optimale për pritjen dhe trajtimin sa më dinjitos pacientëve me një shërbim me një sistem rezervimi online dhe telefonik për planifikimin që lehtëson ndjeshëm aksesin në shërbimin ambulator sot tani më e përdorin të gjithë dhe ja kanë parë edhe dobin. Spitalin e ri infektiv me kapacitet 118 shtrethur, dy fish kapacitetet reanimacionit dhe shërbimit urgjencës. Spitalin e ri pediatrisë përgjithshme me 120 shtrethur, që është drejt përfundimit për të garantuar shërbime cilësore për të gjithë ata komponentë që mbulon. Po përfundon ndërtimi i spitalit ditor me 60 shtrethur, me një strukturë të re për hemodializën, toksikologjin, hematologjin dhe smundet e tjera që trajtohen ambulatorisht. Do të përfundojë ndërtimi i spitalit angiologjisë kardiologjisë me kapacitet prej 80 shtrethur, tre salla operatore ku pritet kryen 2000 ndërhyrje në vit. Tani të gjitha këto janë bërë me paratë atyre njerëzve që vinë të kërkojnë këtu për kujdesjen tuaj. Nuk janë bërë me paratë tuaja, nuk janë bërë me paratë e mia, janë bërë me paratë e atyre që vinë këtu tek ju për ndihmën tuaj dhe me paratë atyre që i sjellin familjarët e tyre këtu në dorën tuaj. Ata që vinë këtu për të vizituar apo për të shtruar e kanë bërë të tyren për ju. Të gjitha këto janë të tyre. Pa ata, do ishit akoma te ka i pazari që përmënda më lartë dhe që ju, pjesa më e madhe këtu, e keni jetuar me vitet tëra të poshtruar në çdo lloj merite profesionale dhe e keni mbajtur këtë spital, e keni mbajtur të qëndër vetëm me atë frymën e trashëguar nga Besim Elezi dhe nga profesorët tuaj. Sot është ndryshe. Ata, pacientët, njerëzit e tyre, bashkë me të gjithë shqiptarët që paguajnë taksa, kanë bërë që pagat tuaja të jenë shumë më mirë se dje. Dhe nesër të jenë më mirë se sot. Kush e harron këtë dhe ka bluzën e bardhë, hyn në gjunat madh edhe kur s'ka durimin të sillet si shërbëtor i atyre që zën krevatin në spitalet e kësaj qendre nga halli. Si shërbëtor. Në momentin kur ata hyn këtu janë familjarët tuaj. Ju jeni shërbëtorët e tyre. Ndërsa pastaj kush shfaqet si ata torturusit pa shpirt të onkologjikut, nuk meriton vetëm ndëshkimin pa tolerancë drejtësisë, po ndër meriton ndëshkimin pa mëshirë të Zotit lartë në qiell. Ndryshe nga deri 10 vite më parë, kur pacientët me infarkt referoheshin direkt pas një minutë pritje në spitalet private, falë investimit të dur të parave të popullit shqiptar në sistemin e urgjencës kardiake, nuk mungon praktikisht asgjë. Dhe 5.000 jetë janë shpëtuar në atë spital. 5.000 jetë e janë shpëtuar nga mjekët e atij spital. Por ama, mjaftojnë 5 maskarenj të fsheur në radhët tuaj,
si ato merimangat e onkologjikut, që gjithçka mbulohet nga hija e dyshimit dhe që përkushtimi dhe profesionalizmi i trupës tuaj të goditet nga i dallë revolte që është legjitime e një populli të tërë. Prandaj, unë uroj, shpresoj, që asnjë nga ju të mos e harrojë për jetimin e tmerrshëm të këtyre ditëve, krejtësisht të pamerituar, dhe cënimin e dinitetit të secilit dhe të bluzës bardhë. Janë një sër njësish në këtë spital, që kanë bërë volume shumë më do me thënë se sesa deri disa vite më parë. Por, 2.000 pacientë shërbyer në njësinë e trajtimit të urgjencave cerebrovaskulare 24 orë 7 ditë. 2.600 pacientë të tjerë të mbuluar me gjithë gamën e smundje onkologjike në njësinë e radioterapisë. E pastaj, mira e mira e mira tjerë, si pas gjithë detyrave të ndara, nuk bëjnë lajmë. Nuk bëjnë lajmë. Janë e përdiqme a juaj. Është e përdiqme a juaj të kdera e pavionit, kur ata që qohen këmë dhe shërohen, ju falenderojnë dhe ikin shpi. Po ai nuk është lajmë. Ajo është detyra e përdiqme. Dhe të gjitha këto rëzohen, siç rëzohet perceptimi për ilaçet në këtë spital, ku kushtet për ruajtjen e cilësisë dhe menaxhimin e barna, falë investimit që është bërë atje në infrastrukturë për zinxhirin ftohës, për preparatorin qendror të depos, qendrorët farmacisë, janë njësoj si në spitalet më të mirat e Europës. Kur ekipi i Pfizerit ka parë depon, nuk i besoj që ishte në Shqipëri. Buxheti total i barnave për të trajtuar smundjet tumorale që janë më të shtrenjtat në trajtim, është trefishuar. Ka shkuar në 30 milion euro në vit dhe ka bërë të mundur zgjerimin e protokollit mjekimit për smundje onkologjike. Për para sa të hyja këtu, më kujtoj një nga profesorët Herceptinën. Dhe sot ma thasë, s'kishim pasur rast, pastaj në momentet vështira, thuan gjërat më letë, mbante të mund dhe ku e kisha thënë historinë e Receptinës në Mirdit, ma kujtoj dhe mua, e tha, të gjithë kemi i qeshur dhe kemi nduar e fute kotë që do fute e Receptinës, sepse Receptina është te e dhe shtrejnë. Dhe Receptina është pjesë. Por, e përsëris, a ka pa drejtësi më të madhe për gjithë ju që për babzin dhe për rrugaçërinë e një grushti individësh, si ata që i hodhën njëllë gjithë bluzave tuaja, e disa kanë bërë mirë që se kanë veshur se të paktën duken sikur janë mjek në këtë moment. Ju sot shiheni jo si shërbëtor që duhet nderuar sipas meje, po si një kategori e tërë dyshuar nga një popull i lënduar në shpirt
prej sjelljes kriminale të atyre individu. Pa tjetër që përgjësia atyre është individuale. Ata duhet të mbajnë deri në fund para ligjit dhe para Zotit, dhe në Zotit, por përgjësia juaj që drejtoni struktura dhe nën struktura në këtë kompleks spitalor, është të reagoni, të vigjiloni, të kujdeseni posaçërisht për funksionimin e përditshëm, të përorshëm, përminutshëm të strukturës dhe apo në strukturës që keni në hyqëm dhe për të shtyrë çdo hap reformimin hapasapi të këtij institucioni. Duke ushqyer pa pushim frymën e humanizmit në çdo skuadër që sutës. Takimi për para se të vijë këtu me skuadrën e onkologjikut ishte mbreslënës. Mbreslënës në kuptimin negativ për rënimin psikologjik dhe moral të gjithëve, që është e natyrshme, sepse janë më afër nga të gjithë atyre merimangave, por edhe për faktin që mungon akoma dhe shpresoj të jetë efekt i traumës, dhe dia se çka është në lojën tonë, është shumë më madhe se egot individuale dhe se çfarë do qoftë që mund t'jetë arsye për të pasur opinione ndryshme për mënyrën se si duhet funksionoj spitali onkologjik. Është shumë më madhe. Nuk po vazhdoj më gjatë që të përmend gjërat që ju janë vënë dispozicion. Por, me gjitha të, nuk rritë do të se erdi tek skanerat, tek rezonanca, tek angiografat e më radhë, pa ju thë një gjë, që një person me emër, diku në një vënd të zhvilluar të Europës, nuk e besonte që rezonanca këtu në këtë spital bëhet në një afat, në afatin që bëhet. Nuk e beson. Dhe priset bënde rezonancën atje. Dhe ka ardhur ka bërë këtu. Ndërkohë që e mbani mend gjithë shumë mirë që për të bërë rezonancë dikur duhet shkoje te rruga e Rogozhinës, se s'po them eksakt qytetin që kishte emrin rruga, e të prisje, sikur po takoje priftin për të rrëfyer për herë të parë dhe të fundit në jetë. Ja shërbyer në këtë qendër 120.000 pacientë. Mesatarisht në vit është rianritur me 50% ekzaminimet imazhërike dhe është ulur me 50% ditë qëndrimi në spital. Këto janë gjëra që të bëjnë që të duash të ulërasësh kur shef kafsh si ata që lemerisën dynjan me çfarë kanë bërë edhe me si e kuptonin misionin, ose si nuk e kuptonin misionin. 350.000 shërbime ambulatore, 365 ditë ka viti, 350.000 shërbime ambulatore janë bërë në QSUT, nga 100.000 që bëheshin, ashtu si bëheshin, me ato kushte që bëheshin, me skaosit dhe me zgjidhje mangësive ulirice që ju dini më mirë se unë, deri
dekadën më parashme. Këtu në këtë qendër spitalore janë kryer 1.8 milion analiza laboratorike të certifikuara me standarde të cilësisë dhe me një gamë analizash dyfishuar. Tani edhe për analizat vi prapë tek e njëjta bisedë. Kemi qenë bashkë këtu. Kur problemi i analizave ishte problemi i madh sepse shumë nga analizat duhet shkonin të bënin në për sot. Që sotoja ka një laborator analizash ultramodern dhe bën një gamë që se bën askush tjetër. Shumë rregull gjitha këto. Po janë punë të qeverisë me paratë e shqiptarëve. Ndërkohë që qeveria nuk punon në pavione, në spital. Ministria nuk vjen këtu të veshë bluzën dhe t'ju tregoj ju se si duhet sillesh me njeriun, se si duhet bësh këtë, se si duhet bësh këto, nuk i bëjmë dot ne, nuk i bën dot askush tjetër, përveç jush dhe skuadrave tuaj të shërbimit, dhe jeni ju dhe askush tjetër që e përcaktoni nivelin e cilësisë së shërbimeve, jo thjesht nga pikpamja profesionale në aspektin e ndërhyrjes efikase, po nga pikpamja humane, nga pikpamja e të bërit njerëzve të ndjehen ashtu siç duhet ndjehen në çdo moment nga të gjithë. Sepse unë personalisht kam qenë pacienti juaj për 2 apo 3 ditë. Dhe megjithse lëvizja me vështirësi, përpiqja të kuptoja ç'a ndodhte për te asaj zonës ku isha vetë. Dhe kam dalë jashtëzakonisht i mbresuar nga gjithë shërbimi i atyre vajzave të reja infermierë. Se mjekët s'po i diskutoj, se po të diskutoj, do thonë, dhe po të kanë shërbyer ty, se ti, sepse një profesionist kuptohet shumë mirë se di apo s'di ta bëj një gjë, dhe sa do servil tjetë, nuk e bëndot sjeljen. Nuk e bëndot sjeljen e dur profesionale me tjetrin, nëse nuk dita bëj. Dhe ato vajza janë thesar i këti spitali dhe jam i bindur që shumita për tyre janë ashtu. Por pikërisht, sepse në fund të ditës kjo është në radhë parë një çështje empatie, pastaj të gjitha tjera, niveli i empatisë lë shumë për dëshëruar në tërsi, në sistemin tonë shëndetësor. Dhe duke qënë se përmënda disa herë, profesor Besimelezi, dua t'i rikthehem atij dhe atyre të tjerëve që janë dhe idhuj tuaj, që armën më të jashtëzakonshme kishin empatinë. Në mbyllje, gjatë kësaj dekade, pagat janë dyfishuar. Dhe nëse sot mbi 3.000 punonjës të qëzëtës ka një pagë shumë më të mirë, dhe mjekët specialist marrin 120% më shumë, përsëri ju lutem, mos e harroni për asnjë moment, ato para janë paratë atyre që vinë këtu për të marrë shërbim. Dhe të familjarëve të tyre dhe të gjithë shqiptarëve që mos paqen kur nevojë, po që do kenë nevojë për shërbim. Janë paratë atyre që i paguajnë pagat tuaja. Ashtu sikundër janë paratë atyre që paguajnë të gjitha investimet, janë paratë atyre që paguajnë dhe të gjitha
ato që ne kemi bërë dhe do vazhdojmë bëjmë për rritjen e kapaciteteve të stafit. Tani, përfitimi i kartës së autonomisë menaxheriale nga QSUT-ja është hapi para fundit për para mbylljes së gjithë ciklit dhe marrjes së autonomisë. Dhe autonomia do të jetë faza e re, kur shumë gjëra do të vijnë në vend dhe kur ato masat që do të merren brenda korrikut që i paraqitet ministria dhe që do të kenë gjoba shumë kuptimplota përveç se do të shkojnë deri në pezullim për gjithë jetën të profesionit mjekut, do të jenë në ligj akoma, po nuk do duhen më. Nuk do duhen më sepse ky do të jetë spitali juaj. Edhe për pagën, edhe për mbi pagën. Kush do të jetë më i zoti, do të marrë më shumë. Kush do të bëjë më shumë shërbim, do të marrë më shumë. Siç ndodh në vendet ku e kemi parë këtë dhe ku ju e keni parë dhe ku në mënyrë të vazhdueshme keni këmbgulur që duhet të shkojmë atje me drejt. Sot mund të duket komplet jashtë kontekstit, por unë kam shumë besim tek fuqia profesionale e kësaj trupe. Aty ku mua fillon besimi më lëkundet është fuqia morale e kësaj trupe dhe kapaciteti për të bërë një ekstra sforco si frymë e përgjithshme, jo thjesht si kapaciteti individual i një pjese, po si frymë e përgjithshme për ta normuar empatin, për ta normuar fjalën e mirë, për ta normuar atë gjën që ndukje është krejt e parëndësishme, po që bën gjithë diferencën. Respektin për njëri unë që ka nevojë dhe që është nduar dhe tua. Mendoj që kjo që ndodhi nuk duhet të kishte ndodhur, por tash është një keqje e madhe që duhet kuptuar se çfarë të mirash duhet të prodhoj. Dhe unë kam besim në sidomos të ata që kanë shumë për t'i dhënë nga eksperienca e tyre më të rinjve, aspektin profesional, por kam shumë besim të më të rinjtë për të ndërtuar një kulturë empatie. Nuk kushton asgjë. Fare. Fare. Ky spital quhet Nën Tereza. Natyrisht nuk po kërkoj që ju të bëheni si ajo, sepse por po kërkoj që të mos harroni që ky spital ka emrin Nën Tereza. Edhe ka një arsye pse ka. Dhe mos harroni që çfarëdo që do t'jepni ju nga shpirti juaj këtu, do t'jetë investimi madh për këtë vend të fëmijëve tuaj. E bëni për fëmijët tuaj çdo investim në fjalën e mirë, në kujdesin dhe në buzëqeshjen për ata njerëz që ju shohin si Zotin, sepse janë të shtrirë në krevatin e smundjes. Shumë faleminderit dhe me shumë respekt për të gjitha ata
ndër ju dhe për gjithë mjekët që nuk i përkasin ati kancerin që quhet korrupsion dhe që ka tumoret e veta në për sistemin e shëndetësisë, si që pam tumorin që u shkull në spitali onkologjik. Një fjalim i gjatë i zotit Rama tek spitali onkologjik pas skandalit të cilin ne kemi transmetuar për ditë dhe kemi diskutuar për ditë me radhë, ku në fund të kësaj falenderoi mjekët, ata të cilët bëjnë punën e tyre siç duhet. Ai ka theksuar në nisje të fjalës së tij se është ngritur një grup pune për veprimtarinë kriminale të onkologjiku, ndërkohë do të angazhojmë, ka thënë kryeministri Rama, grup menaxherësh të huaj për të asistuar gjykatësit të mos lejojnë relativizimin e kësaj ngjarje kriminale. Ka vjuar zoti Rama në këtë fjalim të gjatë të vizitës së tij tek spitali onkologjikut në kryeqytet, në spitalin Nën Tereza. Mirë, bëjmë një shkuputje publicitare, kthehemi pas pak, sigurisht për të folur për humbjen e madhe të shkrimtarit Ismail Kadare.